dhe veçanërisht me të ardhmen, por në syrin e botës, siç kemi bërë gjatë këtyre 3 viteve e gjysmë, do të vazhdojmë të shpjegojmë ngjarjet javë pas jave. Dhe kam kënaqësinë që të filloj këtë bisedë të parë në këtë fillim viti plot ngjarje dhe plotësi me zotin Roland Bimo, ish ambasador dhe njohës i mirë i çështjeve ndërkombëtare. Përshëndetje zoti Bimo, kënaqësi që u kam në syrin e botës. Përshëndetje dhe faleminderit shumë për ftesën. Kënaqësi. Atëherë ndoshta është e vështirë të flasim për ngjarje konkrete, sepse ditë pas dite një ngjarje pasohet nga një ngjarje tjetër, kemi deklarata të padëgjuara më parë, kemi përplasje prishje aleancash, krijime aleancash të tjera, pra prishje të atij që konsiderohet si rendi i deri tanishëm. Okej, është shumë e vështirë, siç e thatë dhe juve, në të i kapsulosh të përmbledhësh gjitha këto zhvillime shumë të brutshme në pak minuta, por në qoftë se mund të themi diçka me aksionin e mëngjesit të datës 3 janar, do të thënë që ishte një aksion ushtarak i përsosur, është folur shumë për të, mbase nuk ka vlerë që zgjatemi, qindra avion dhe mjete lundrimi detare, aeroplanëse më madhe botës, armata siç e ka quajtur presidenti Trump, një operacion i suksesshëm. Presidenti u mundua ta kualifikonte si operacion policor, por përfshirja e kaq shumë forcave ushtarake patjetër që bën një operacion ushtarak. Pra, nga ana ushtarake ishte një ekzekutim i përkryer i një planit një aksioni planifikuar shumë mirë dhe të ekzekutuar jashtëzakonisht mirë. Tu mbaron ana ushtarake, le të themi, operacionale, po që nuk është nevojë që të futemi në hotësira sa avion morën pjesë, nësa veta u vranë, nësa veta nuk u vranë, se nuk do kishte një rëndësi të madhe. Ajo që do tuja unë të vijoja, të veçoja, është që në këtë moment kur forca ushtrohet me një përshtatshmëri të jashtëzakonshme, të shkon në mend edhe diçka tjetër që ndoshta forca nuk të bënte aq të mençur, ndoshta përdorimi i forcës ishte edhe një akt dëshpërimi për shkak se diplomacia dhe ajo që është quajtura fuqia e Shtetit të Bashkuara të Amerikës ka dështuar një masë konsiderueshme se i detyron të përdorin forcën bruto dhe crudo. Është shenjë edhe dobësisë influencës diplomatike dhe dobësisë nga ana ekonomike. Ka shumë spekulime për suksesin e këtij aksioni, për opinimin e generalëve, për pjesëmarrjen në bisedime paraprake të vetë të zëvendës presidentes, tash po përmendet që janë bërë disa bisedime edhe në Doha, çuditërisht mendohet se zonja e zëvendës presidentja tanishme që deri në datën 3 janar ishte zëvendës presidente, mund të ketë edhe parat rezervuar në Doha dhe Katari që gjithmonë i ku do ndodhur sa herë që ka kriza dhe bisedime. Dhe ajo që më mendoj të veçoj në gjithë të historinë, për të mbajtur mend se mund të na dalë më mbrapa, jo gjithsesi bisedë, por ndoshta edhe bisedat në javë dhe muaj në vijim, ka bërë një deklaratë ku thotë ky shumë kishte ngjyra izraelite. Se çfarë kupton me këtë, nuk e di, më bën shumë kurioz, por pres që ta zhbirojmë me kalimin e kohës. Thënë këtë, duket që sa herë që pyeten qoftë sekretari i Shtetit Marco Rubio, qoftë zëvendës shefi i personelit i shtëpisë bardhë Stephen Miller, për mënyrën se si do ta qeverisin Shtetet Bashkuara të Amerikës Venezuelën, për sa kohë presidenti Trump thotë se tash Venezuela do të qeveriset nga ne. Ata bëhen shumë nervozë dhe janë shumë pak në gjendje që t'japin një substancë të saktë. Për shembull, Marco Rubio e pyetur se kush është baza ligjore me cilin ai do ta qeverisi, sepse zoti Trump tha që do ta qeverisi me sekretari i Shtetit. Pra i bëhet portofoli i tretë përveç asaj që ka në shtëpinë e bardhë si kryetari i Këshillit të Sigurisë Kombëtare, sekretari i Shtetit në Departamentin e Shtetit, është thjesht edhe të themi zëvendës konsul apo guvernator i Venezuelës. Nuk më gjendje përmendë dhe tha që mjafton verdikti i gjykatës New Yorkut që ne të na jep të drejtë të qeverisim Venezuelën. Thënë këtë, për sa kohë nuk janë vetë shumë të saktë në atë që se si do ta qeverisin, të bën të mendosh që plani i post arrestimit të Maduros, mund të përdorim gjitha termet, edhe rrëmbim edhe arrestim, se të dy janë të lidhura me një kategori juridike, në fakt, po the rrëmbim nuk pranon një gjë, po the arrestim pranon një gjë tjetër, po themi me arrestimin për momentin të ish presidentit Maduro, nuk është menduar se si do të qeveriset mëtej Venezuela. Do të bëhen shumë shpejt zgjedhjet apo jo. Dhe çuditërisht zoti Trump e hodhi poshtë mundësinë që Maria Corina Machado, fituesja e çmimit Nobel për paqen, ishte një kandidate e mundshme për të qeverisur Venezuelën në javët dhe muajt në vijim në këtë periudhë tranzitore.
Ajo që besoj se është me interes për shikuesit të ishte çfarë u tha lidhur me synimet dhe objektivat e këtij operacioni. Pra ishte droga, emigracioni, demokracia, nafta, geopolitika, Kina. Këto janë termat që janë përdorur më shpesh dhe më shumë nga gjithë njerëzit. Secili prej tyre ka vendin e dur, ndonse nuk bën asnjë sens real që lufta kundër drogës të ketë në një kuptim të vërtet lidhur me këtë operacion, sepse nga Venezuela në Shtetet Bashkuara të Amerikës shkon rreth 3-4 me shumë pa 5% e kokainës që konsumohet në Amerikë, nuk shkon fentanili i cili është shkaku i vdekjes për shumë përdorus drogë në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra operacioni, kualifikimi se ky ishte një operacion kundër trafikantëve të drogës, për të cilën edhe akuzohet zoti Maduro si narkoterrorist, ka shumë pak të vërtet brenda bazuar në të dhënat edhe vetë DEA, së Departamentit të Enforcement të luftës kundër drogës në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ajo që rruga kryesore e kontrabandimit të fentanilit në Shtetet Bashkuara të Amerikës është ose direkt nga Kina, ose nga Meksika, ose nga Kanada. Pra, por gjithsesi, përmendja e drogës një problem me cilin Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë shumë të bëjnë në Venezuelën, natyrisht që i drejtohet masës së madhe të votuesve të presidentit Trump, sikurse edhe lufta kundër emigracionit, sikurse edhe vendosja e demokracisë. Por fakti që po vazhdon të punohet po me atë regjim vetëm duke hequr diktatorin, pra nuk kemi një regjim change, një ndryshim regjimi klasik, siç është vepruar në raste të tjera në Afganistan, në Irak, në Siri, në Libi. Kështu kemi heqjen e diktatorit, po mbajtjen e gjithë strukturave. Kështu që dhe ndryshimi i regjimit nuk është sikur se ka ndodhur në raste të tjera. Pra, dhe demokracia mbetet një kauzë disi e dobët për të qenë bindse, për të bindur neve se kush janë arsyet e vërteta. Nafta dhe geopolitika mbeten goxha për të diskutuar që është bërë. Zoti ambasador, në fakt ngjarja në Venezuelë nuk është, siç e thatë ju, thash dhe unë në fillim, nuk është një çështje, le të themi, lokale, një ngjarje me dy vendesh, sepse nëse do të flisa me gjuhë paksa banale, ju kërkoj ndjes për këtë, në tav janë edhe fuqi të tjera të mëdha, kemi Iranin, kemi Kinën, kemi Rusin, madje kemi një përplasje në Atlantik mes Rusisë dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës në lidhje me, le të themi, naftëmbajtëset, një situatë e cila nuk dim se çfarë është e vërtet apo çfarë ndodh në terren, por gjithsesi kemi ca informacione që ka edhe mundësi përplasjes midis këtyre dy fuqive. Gjithsesi, a do të arrijë edhe gjatë vitit 2026, që parashikohet një vit ngjarjesh të mëdha, konfliktet ose ky konflikt që mund ta konsiderojmë deri diku global, të mos marrë për masat e dy luftrave të mëparshme botërore, por të operohet gjithmonë me atë precizionin e lazerit, pra të ndodhin ngjarje që nuk kanë për masa edhe pasoja të mëdha të dukshme, por që rendi të vendoset përmes ndërhyrjeve të tilla, le të themi, delikate deri diku. Në raport me periudhën para luftës parë botërore, kjo periudhë në të cilin ne po jetojmë ingjason si dy pika ujë, pra edhe çfarë ndodhi në Venezuelë, çfarë ndodh në Atlantikun e Veriut me ato flotën hije, apo dhe me pikat e nxehta në vende të tjera të globit, janë gjitha ingrediente jashtëzakonisht të rëndësishme që të rregjim mendjen që plotësojnë gjithë atë kuadrin e sinkronizimit të gjithë elementeve për të çuar në një luftë botërore. Por ndryshimi në krahasim me para vitit 1914 është ekzistenca e armëve bërthamore. Ekzistenca e armëve bërthamore është shpresa sado tragjike që duket, por shpresa ndryshon dhe lojën dhe i bën të gjithë më të kujdesshëm. Do duhet i bëj, por gjithmonë më shumë ka shenja nga të dyja krahët që mundet të marrin të arrin një supremaci me goditjen e parë, ta shkatërrojnë kundërshtarin me goditjen e parë të armëve bërthamore, duke mos i lënë mundësinë që të përgjigjet. Pra, rreziku i përdorimit të armëve bërthamore në retorikën e përditshme të politikanëve sa vjen e rritet, çka është një gjë jashtëzakonisht negative. Por gjithsesi, në raport me atë që sapo trajtuat juve, kriza në Venezuela, ajo që po ndodh në Atlantikun e Veriut dhe lidhur edhe me kriza të tjera, janë vërtet ingrediente jashtëzakonisht të rrezikshme të një situate goxha afër luftës së botërore, sidomos po ta shikojmë edhe në kontekstin e krizës goxha problematike ekonomike e financiare në për cilën do të kalojmë gjatë vitit 2026 edhe Bashkuara të Amerikës. Qofse ka kuriozitet, mund ta shtjellojmë.
Po, ju si ambasador keni qenë pjesëmarrës, por edhe dëshmitari asaj që konsiderohet back channel diplomacy, pra ajo dhe diplomacie që bëhet jo në dritën e diellit dhe ndoshta për të cilën nuk dëgjohet paktën në kohë reale. A mendoni që takimi i një viti më parë në Anchorage të Alaskës mes zotit Trump dhe zotit Putin veç të tjera dhe përveç Ukrainës, ka shërbyer dhe për arritjen e dakordësive në lidhje me pika të ndryshme konflikti në mbar botën dhe mund të jemi në kuadrin e një dakordësie të fshehtë, unë po supozoj gjithmonë, domethënë, dakordësie të fshehtë për shumë çështje edhe në vizionin e një konflikti të dukshëm, pra a mund të ketë edhe diçka të tillë, a ndodhin edhe gjëra të tilla, që sigurisht në terren dhe ditë pas dite situatat mund ndryshojnë, po a mund të ketë patur edhe një gjë të tillë, pra? Nuk përjashtohet fare mundësia, por problemi është që nuk besoj se na lejohet të spekulojmë deri aty sa të themi pa patur fakte në dorë që janë marrë vesh edhe për gjëra të tilla. Por ajo që na lejohet të bëjmë është të amendsojmë bazuar në interesat e dy palëve. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Rusia janë të dy vendet me arsenalin më të madh të armëve bërthamore dhe janë vendet me përgjegjësinë dhe përgjegjësinë më të lartë në botë për të garantuar vazhdimsinë e jetës në tokë. Pra, janë ato përgjegjëse që nuk do duhet t'i lejojnë vetes që të hyjnë në një konflikt armatosur me njëra tjetrën, pavarësisht se të provokuara mund të jenë nga një drejtim apo në një drejtim tjetër, pavarësisht se çfarë mund t'ju thonë lobet brenda njëri tjetrit, siç mund të jenë ato skifterët në Rusi apo skifterët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të shtyrë palët drejt një konflikti, siç po bëjnë europianët për ta tërhequr Shtetet e Bashkuara të Amerikës në një luftë direkte me Rusinë për shkak të Ukrainës, gjë një drejtim politik i gjërave që kanë bërë Shtetet e Bashkuara të Amerikës në strategjinë e tyre të sigurisë kombëtare, Rusinë e quajnë vend partner me fjalë tjera, ndërsa Bashkimi Evropian dhe Shtetet Evropiane i quajnë si vende për të cilat do duhet të punojnë që të ndryshojnë trajektoren politike të tyre. Pra, kjo është ajo çlendosja e madhe të cilën ta lutuat edhe juve në hyrjet e emisionit, çfarë po ndodh sot në botë në skakierën e gjeopolitikës botërore. Pra, ish aleatët më të ngushtë që kanë qenë kontributit kryesor të stabilitetit politik, ekonomik, ushtarak në botë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, të organizuar të gjitha bashkë në NATO, sot janë në anë të ndryshme të barikadës për shkak të konfliktit në Ukrainë apo dhe ndoshta edhe për shkaqe të tjera, të cilat nuk e dim, por meqenëse po analizojmë marrëdhëniet të Rusi-SBA, sot Rusi-SBA kanë shumë herë më tepër gjëra të përbashkëta nga çka kanë pasur më përpara. Dhe ka një pikë shumë interesante kur një të themi politolog apo strateg rus thotë që problemi i botës është që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë shumë të fuqishme dhe kur nga Bashkimi Evropian, ministri i jashtme, po i bie shkurt për të mos e thënë gjithë titujt të zonjës që luan funksionin në Ministrisë së Bashkimit Evropian, thotë që problemi është që Rusia shumë e madhe duhet të çoptuar Rusia. Kështu që në këtë këndvështrim të dy këto shtete do të përpiqen që të mbrojnë tërësinë territoriale të vendeve të tyre të kërcënuar nga konfliktet e ardhshme. Po bëj një të themi një metaforë ndoshta të sforcuar, po për të thënë se sa bashkë mund të jenë të dy këto vende, por kur vjen puna për të përballur me situatën botërore në të cilën ndeshen. Tjetra që është jashtëzakonisht e rëndësishme është që historikisht me përjashtim të periudhës mbas luftës së dytë botërore, kur në bashkëpunën në Rusi ishte Rusia vetë një pjesë e Bashkimit Sovjetik dhe dominonte ideologjia komuniste, në të gjithë historinë e tyre, sidomos me formimin me lindjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës në 1776, të dy vendet, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Rusia, kanë pasur marrëdhënie shumë të mira me njëra tjetrën. Dhe ato kanë qenë të ndikuara negativisht, të themi qysh nga momenti kur Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë qenë edhe kundër komunizmit në Bashkimin Sovjetik, por edhe pjesë e të ashtuquajturës ideologji e gjeografit dhe politologut anglez, Hafer Mackinder, i cili ishte, se thuaç, për të luftuar kundër fuqizimit të asaj që quhet Heartland, Azia dhe Europa, pra Rusia bashkë me një pjesë të Europës. Një kuriozitet është jashtëzakonisht interesant, është një nga gjeopolitikanët më të njohur të Bashkuara të Amerikës, me emrin George Friedman, i cili thotë për të mos lejuar bashkimin e Rusisë, pra bashkëpunimin e Rusisë me Gjermaninë, kemi bërë 3 luftra, luftën e parë, luftën e dytë dhe luftën e ftohtë, dhe do të jemi gati që të bëjmë edhe një luftë katërt nëse do ta dojë nevoja. Pra, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka një rrymë të menduarit që do t'i bëjnë çështë mundur që të mos lejojnë bashkëpunimin midis Rusisë dhe Gjermanisë. Sikurse ka edhe në Europë një rrymë të tillë të menduarit që e sabotojnë këtë lloj bashkëpunimi. E kuptoj. Tani, ti lëm pak ngjarjet aktuale për ditëshmërinë e ngjarjeve, të shkojmë në një
pik pak më të larguar dhe në një rafsh më filozofik. Nëse do ta merrim të mirëqen ato që po ndodh dhe nëse do ta merrim mirëqen se ajo që po ndodh është një ndryshim i rendit botror nga një rendi caktuar në një rend tjetër dhe ndoshta jemi në atë periudhën e ndërmjetshme kaotike. Si ndodh ndryshimi, le të them, është një pyetje pak e ndërlikuar e vështirë, do donte shumë kohë, por thënë shkurt, si ndodh ndryshimi i rendeve botrore? Pra, mjafton ardhja e një individi si presidenti Trump, i cili me forcën, vullnetin dhe vizionin e tij kërkon ta ndryshojë botën, apo janë, le të themi, gjëra që përgatiten kohë më parë, shumë kohë përpara se të shfaqen. Dhe ka forcë individi në ndryshimin e botës, sigurisht në momente të caktuara. Kjo është një pyetje jashtëzakonisht interesante dhe do donte shumë kohë, do mundohen të bie sa më shkurt. Ardha e presidentit Trump është pikërisht, si thua, një sinjal dhe një mesazh për të shpëtuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe sistemin botror siç ka ardhur deri tani. Domethënë atë kurs qëllimi që ishte, sistemi botror po shkon drejt shkërmoqjes, sistemi botror i bazuar në rregulla, dhe po shikojmë zoti Trump është ai që po e shkërmoq gradualisht atë sistem që trashëgoi. Sepse pikërisht ai sistemi ishte që po e çonte drejt shkatërimit, drejt luftrave pafund dhe drejt shkatërimit. Mund të duket si në mospërputhje me sa po shikojmë, pra zoti Trump po ta shikosh gjatë një viti, ka bombarduar këtu, ka bombarduar atje, ka bërë këtë luftë, ka bërë këtë luftë, por mund të besoj që janë ndërhyrje për të penguar luftra më të mëdha, janë ndërhyrje për të ndarë globalistët nga sovranistët. Pra, në këtë moment zoti Trump është në presion të jashtëzakonshëm si brenda, si po sidomos nga liderat evropian, për të ndryshuar kursin e veprimtarisë së tij. Zoti ambasador, unë do doja në respekt të asaj që po thoni, do doja vetëm një ndërhyrje të shkurtër. Kishim 2 ditë më parë një deklarat, ditën e premte, një deklarat nga kryeministra italiane, e cila në një fjalë të saj tha që ndoshta është momenti të ulemi të flasim me Rusin, ne si evropian. E ka bërë Giorgia Meloni ditën e premte. Tani Ky është një ndryshim shumë i rëndësishëm kursi që ka shprehur zonja Meloni, ndërsa ka dëgjuar kryeministrin Rama që ka thënë pak kohë përpara që duhet bisedojnë me rusët. Jemi se ka një patut, domethënë. Po ajo që më intrigon shumë pyetja që thatë, a janë domosdoshmëri apo janë rastësi, a vjen një person dhe ndrojnë rendet apo janë. Po të shikosh në 500 vitet e fundit se si kanë ndryshuar rendet nga Spanja, Holanda, Britania e Madhe, Turqia, Bashkimi Sovjetik, të gjitha kanë një pattern, një formë, pothuajse të njëjtën mënyrë se si kanë rënë. Në momentin e fundit, kur do duhet të pakstonin shpenzimet ushtarake, kanë kaluar në anën tjetër dhe i kanë rritur shpenzimet ushtarake. Ky është momenti shumë i çuditshëm që po ndodh me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sot apo dje unë njoftuar që të harxojnë për vitin që vjen 1.5 trilion, pra nga 800 apo 1 trilion që kishin si vjet buxhetin ushtarak, po e bëjnë 1.5. Është shenja tipike e perandorive në rënje. Pra nëse do të dëgjojë lajmin që Shtetet e Bashkuara të Amerikës po mundohen po krishikojnë mundësira për të paksuar shpenzimet ushtarake, për të sjellë në përputhje me mundësitë që kanë për taksimin, sepse vitin e kaluar kanë mbyllur me 1.8 trilion dollar deficit buxhetin, si vjet parashikohet deficiti buxhetor që të arrijë afërsisht 3 trilion dollar. Pra, po ndodhin të gjitha gjërat në anën e kundërt asaj që duhet për ta shpëtuar rendin botror që është ai i drejtuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe në këto kushte duhet si një fatalitet hyjnor që kur vjen momenti që duhen marrë vendime ndryshe, nuk e di për 1 milion arsye të detyruar nga rrethanat, nga interesat e grupit, nga forca madhore, nuk e di pse. Të gjitha perandorit, po të shikosh që nga Spanja, si thash, në shekullin 16-17, dhe ajo që po ndodh sot me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shfaqen një formë vërtet shqetësuese si ka mundësi që të gjitha e kanë parë se çfarë ka ndodhur me perandorit e paraardhësit të tyre dhe bëjnë të njëjtat gabime. Do doja shumë që disa mesazhe lexoheshin ndryshe dhe vendimet ishin ndryshe dhe shpresoj si shtatet e juve, si pas ka thënë dhe kryeministra e Italisë, që fuqitë e mëdha të gjejnë një mënyrë të ulen në tavolinë dhe ta bëjnë kalimin e rendit nëse do duhet, pra nëse vërtet në këtë garë ekonomike kinezët të çojnë më përpara se amerikanët, kalimi i rendeve të jetë sa më i butë, apo të gjejnë gjithsesi kushin atë pjesë të kekut, atë pjesë të tortës që i takon në ekonominë botërore. Dhe sigurisht kjo do t'rregojë nëse njerëzimi ka mësuar apo jo nga e shkuara shpeshherë tragjike e tij. Dhe pyetja e fundit, zoti ambasador, në kohë të tilla mes luftës dhe paqes, si duhet sillen vendet e vogla, vendet që zakonisht janë varur, apo kanë qenë pjesë e fuqive apo perandorive të mëdha? Si duhet sillen së brendshmi dhe si duhet sillen në relat me fuqitë e jashtme, të cilat janë në ndryshime sipër?
Kam përshtypjen që gjithë njerëzit e arsyeshëm do thoshin që duhet shikojnë që në momentin që vjen fortuna, stuhia, do duhet të riparojnë së bashku shtëpinë e tyre që të jetë sa më fort për të përballuar stuhisë. Jo njëri të marrë dhomën e gjumit, të tjerë të marrë kuzhinën apo tjetri të hyjnë çati, tjetri të dalin në obor. Në këtë këndvështrim, vendeve vegjël do duhet që në mënyrë absolute të garantojnë sigurinë minimale ushqimore për njerëzit e tyre. Në vende si Shqipëria, ku çdo ushqim pothuajse importohet apo nuk e di në vende të tjera të kësaj natyre, do duhet të shikojnë rrugët e tregtisë sepse lufta nuk na pyet neve dhe nuk është në dorën tonë nëse e evitojmë apo jo, po varet nga faktorë të tjerë shumë përtej nesh. Pra, e para do thosha uniteti politik brenda vendeve, e dyta rajonal, që të kenë një shkuarshmëri sa më të mirë me të gjithë fqinjet, dhe e katërta të mendojnë fare mirë për burimet e ushqimit dhe të mbijetesës së popullit të tyre, sepse situatat mund të jenë vërtet shumë të vështira për të përballuar. Natyrisht që kush mund të mendojë se mund t'ia dalë duke ikur nga vendi duke vajtur në një vend tjetër, por mos harrojmë që në rast se do të bllokohen kanalet e komunikimit të tregtisë dhe do të jenë luftanije që do të qarkullojnë nëpër detyra dhe oqeane dhe jo dhe këto anije të transportit, atëherë ja vlen vërtet që duhet menduar dy herë. Kam përshtypjen që shpesh me njerëzimin ndodh si puna e orkestrës së Titanikut, që pavarësisht se po mbytej, vazhdojnë dhe bien violinës në një këndvështrim, edhe nga sa shikoj rreth të përqarit, jo vetëm këtu ne, po edhe në shkallë botërore, ka një pasardhë të madhe në raport me shenjat shumë të dukshme të tensioneve në rritje dhe të përdorimit të dhunës. Po të shikosh që nga Tajvani deri Kinës Jugore, India Mesme, tash Venezuela, në mënyrë të veçantë çfarë po ndodh në Arktik, gara për Arktikun, gara për të kontrolluar, për të mbajtur në kontroll hapësirën, sepse nga hapësira është gjithë komunikimi satelitor që lidhet me tokën. Dhe sa rëndësi të madhe ka sot komunikimi satelitor, ku për shembull Starlink që furnizon Ukrainën me informacione shumë të vlefshme për mbijetesën e saj, vjen pikërisht nga baza amerikane në Norvegji në realizohet komunikimin. Pra, në të gjithë konfigurim do duhet kishte një vëmendje shumë më të ngritur ndaj shqetësimeve reale që vijnë nga kërcënimet ndaj paqes. Zotë ambasador, ju falenderoj shumë për kohën edhe çdo shpjegim të vlefshëm që datë. Shpresoj t'ju kem edhe në ngjarjet e radhës në këtë vit që sapo ka filluar dhe besoj do të jetë shumë interesante nga pikpamja gjeopolitike. Ju falenderoj.